Një smoothie me banane që do të dik dhjamin tuaj të barkut me një herë. A jeni lodhur duke ndjekur të gjitha ato plane diete me hotspots? Mos u shqetësoni, nëse jeni në një shënim të rrept për të qenë të shëndetshëm dhe po bëni një përpjekje për të humbur ato dhjam kokfort të barkut, ju keni një zgjidhje të pabesueshme në këtë artikull. Këtu do të njiheni me mrekullitë e bananës, e cila gjithashtu përfshin përbërës të tjerë natural ushqyes, që do të digin me njëherë dhjamin e barkut tuaj në më pak se një javë. Po mendoni se si një banane mund të ndihmoj në humbjen e dhjamit? E po, kur një banane merret herët në mëngjes, si vakti i parë, në të vërtet mund të ndihmoj në humbjen e peshës. Bananet, ushqimet më të njohura në botë, janë të pasura me fibra, kalium dhe antioksidant, të cilët ndihmojnë në largimin e toksinave nga trupi juaj, dhe gjithashtu ndërtojnë muskujt e trupit tuaj. Gradualisht ajo gjithashtu djeg dhjamin e tepërt nën lëkuror, që ruhet si dhjam i barkut. Pra, le të gërmojmë recetën në kësaj pije ushqyese, banane, nëse jeni kaq kurioz të humni dhjam kokfort të barkut. Përbërësit e kërkuar. Banane e pjekur, vaj kokosi një luk gjelle, portokall, kos kines pa yndyr, gjysmë filxhane, proteina pluhur hir, 2 lug, fara liri, 2 lug çaj, pluhur xhenxhefili, 1/4 të lugës. Si ta përgatisni? Merrni një blender dhe hidhini të gjithë përbërësit e lart përmendur në të. Përzieni të gjithë përbërësit plotësisht derisa të kombinohen mirë. Sa po të merret një past e lëmuar, hidhini pije në një gotë dhe shijojeni atë. Ju duhet ta pini këtë pije herët në mëngjes si vakt i parë. Mos harroni. Përfshirja e një plani diete në rutinën tuaj nuk është mënyra ideale për të humbur peshë, nëse nuk përfshini gjithashtu trajtime të forcës ose ushtrime thelbësore në regjimin tuaj. Deri në fund, shpresoj se ju pëlqen kjo pije e shijshme e mëngjesit për të humbur dhjam shtesë në bark. Gjithashtu ju lutemi na tregoni nëse ndiqni ndonjë pije banane për djegjen e dhjamit duke lënë një koment më poshtë.